I dërguari posaçëm i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak thotë se propozimi evropian nuk mund të negociohet. Kryeministri Edi Rama flet në një vjetorin e rezistencës së pashembullt të popullit të Ukrainës, thotë se ata po mbrojnë heroikisht bashkë me ADHD-un edhe vlerat e panegociueshme të lirisë, demokracisë, sovranitetit. Pandeli Majko nisë drejt Ukrainës në tren edhe dy deputet socialist. Kryeministri Maqedonas Kovacevski konfirmon shumicën parlamentare me 65 deputet pas 10 ditë debatesh në kuvend. Dritan Abazovic thotë se Mali i Zi ka një model kufizues të shtetësisë dhe kjo çështje nuk duhet të trajtohet në atmosferën e zgjedhjeve. Vuk Jeremiç komenton seancën dëgjimore në Kongres, nuk dua të ndërhyj në politikën e brendshme të Shteteve të Bashkuara, thot ai. Ministri i Jashtëm i Bosnjë-Hercegovinës, Elmedin Konakovic, flet për projekte infrastrukturore me Malin e Zi. Përshëndetje miq, jemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Do ta filloj me një lajm të fundit që në fakt na vjen nga Beogradi. Një aktivist dhe avokat të cilin edhe e kemi pasur në Balkan Update, Çedomir Stojković, ka dorëzuar sot në ambasadën ruse në Beograd, më falni, një tort e cila në fakt ka ngjyrën e gjakut, siç po edhe po e shikoni në pamje, dhe mbi të është një kafkë. Gjithë mesazhi dhe simbolika e këtij aksioni është për t'i kërkuar dhe për t'i thënë Rusisë që të ndalë luftën në Ukrainë. Stojković në mesazhin që ka dhënë e ka quajtur vetë Serbinë një vend të pushtuar nga Rusia. Në fakt, fotoja e kësaj torte të dorëzuar në ambasadën ruse në Beograd për ambasadorin Harchenko nuk do shumë shpjegim, flet vete gjitha që nga ngjyra e gjakut deri tek imitimi i kafkës mbi këtë tort. Ndërkohë, lajmet e tjera që na vijnë nga rajoni dhe që lidhen përsëri me Rusinë dhe me ndikimin e Rusisë është një paralajmërim i bërë nga një zyrtar i lartë i Bashkimit Evropian në një bisedë me gazetarët në Bruxelles, por që nuk ka dashur të identifikohet dhe të dalë me emër në media, lidhur me mundësinë dhe me ndikimin e Rusisë për të dëmtuar sa të mundet dhe ndoshta në një luftë për ta penguar në fakt në nënshkrimin e planit evropian të marrëveshjes midis Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e plotë të marrëdhënieve midis tyre. Rikujtojmë se takimi midis Kosovës dhe Serbisë, pra kryeministit Kurti dhe presidentit Vučić, mbahet pikërisht të hënën në Bruxelles. Fillon në orën 3, në orën 15, pra ku do të kemi takime të ndara fillimisht të zyrtarëve të lartë evropian Borrell dhe Lajçak, me secilin nga të dy përfaqësuesit, pra kryeministin Kurti dhe presidentin Vučić, për të vazhduar pastaj me një takim të përbashkët. Në fund do të ketë sigurisht edhe një konferencë shtypi ku ndërmjetësit ndërkombëtar evropian do të paralajmërojnë, do të na informojnë se për çfarë është diskutuar dhe për çfarë është rënë dakord. Ndërkohë, njëri nga ndërmjetësit evropian Miroslav Lajçak ka bërë të qartë, si më thon, vijat e kuqe të Bashkimit Evropian lidhur me këtë marrëveshje. Pra, kryesorja është një marrëveshje merre ose lëre. Pra, është një marrëveshje e cila nuk mund të negociohet më, nuk mund të hapet më. Dhe kjo është thënë qartazi, bardhezi dhe është një mesazh shumë i rëndësishëm në fakt për palët. Pra, që po shkojnë në Bruxelles jo për të hapur dhe negociuar planin, po për të rënë dakord zyrtarisht, për ta thënë këtë publikisht dhe për të diskutuar në fakt planin e zbatimit të saj. Një 27 shkurti është sigurisht një ditë shumë rëndësishme që do të kemi takimin ton mes dy liderve, por për herë të parë do t'i kushtohet propozimit evropian për normalizim të marrëdhënieve. Pra, u takon dy liderve që ta bëjnë atë një ditë D dhe shpresoj që do të jetë rezultati. Presim që ata zyrtarisht dhe publikisht të deklarojnë se e pranojnë planin. It will be more than oral acceptation. Do të jetë më shumë se pranim gojor. Por nuk dua të flas për ceremoni, sepse ne duam të diskutojmë dhe planifikojmë, të diskutojmë për planin e zbatimit, sepse është shumë e rëndësishme që të zbatohet edhe ajo që do të dakordohet. Dhe kështu inkurajojmë palët që të vinë me propozime konstruktive dhe të arsyeshme
në lidhje me planin e zbatimit që ndam me ta. Dhe është drejt që ata të thonë fjalën e tyre. Pra, ne duhet të përqendrojmë vëmendjen tonë në planin tonë të zbatimit, që do të bëj këtë propozim një plan real dhe të zbatueshëm. Plani në vetvete nuk do të negociohet. Vet plani është plani hartuar nga Bashkimi Evropian. Palët janë konsultuar pasi drafti parë është ndarë me to dhe nuk shojmë asnjë arsye, as gjasa për negociata. Ne besojmë vërtet se është plani që trajton çështjen, që respekton vijat e kuqe të gjitha palëve dhe ofron maksimumin e arritshëm. Është pikërisht sot përvjetori i fillimit të sulmit të Rusisë kundër Ukrainës. Është pikërisht kjo datë dhe në fakt ditë më përpara kësaj date kur ekipi ABC News ishte në Ukrainë. Kemi shkuar në Kiev, në Lviv, në Odesa. Kemi parë atë që po ndodhte dhe në fakt në natën kur presidenti i Rusisë Vladimir Putin mbajti një fjalim dhe nënshkroi njohjen e pavarësisë së Donjeckut dhe Luhanskut. E dinim se çfarë na priste dhe çfarë do të ndodhte me Ukrainën. Të shikosh këto pamje dhe çfarë kemi parë dhe ti gjykosh mbas një viti, është vërtet një përjetim i jashtëzakonshëm që ka të bëjë me historinë. Ne kemi hyrë në tokën ukrainase, jemi në Ukrainë. Tuzli është rreth 2 orë me makinë nga Odesa. Gjatë gjithë rrugës deri këtu, kemi parë autokolonë të ushtrisë, kemi parë autoblinda, pam ushtar Ukrainas. Mendje prijamno që je u Evropi ljude që cikavljaca dolaju Ukrajine, i vzati Kijev, щоб посіяти паніку в Україні і таким чином опанувати Україну. Це вони сподіваються. They are hoping that in case if they will possess Kyiv or they will destroy the critical infrastructure in Kyiv, the Ukraine will fall to theirs, will fall in their hands. When the blood comes on the blue and yellow, it's transformed and red and black. That's why Ukrainian nationals have the black and red colors. And you will survive as a country, I mean. Мусимо. Тому що без України існує імперія Росії. Тому Росія саме так стартує на Україну, щоб відновити свої імперські амбіції
So that's why there is such big pressure against the Ukraine, because the Russia want to recover their imperial ambitions. Було, у нас було багато воїв в Україні. We had a lot of wars here in Ukraine. Але найтриваліша війна була з Росією. Dhe me këto pamje emocionuese nga Ukraina e mbyllim këtë pjesë. Duke thënë atë që kemi thënë edhe atëherë dhe që do të vazhdojmë ta themi ashtu si gjithë bota e qytetëruar. Slava Ukraini, roft Ukraina, dhe ky është në fakt mesazhi që vlen sot edhe derisa Ukraina të shërojë plagët e kësaj lufte dhe të kemi vërtet paqe. Ndërkohë do të rikthehemi përsëri në Ballkanin ton, në Serbi, ish ministri i jashtëm Vuk Jeremić ka qenë edhe zyrtari i lartë i Asamblesë Parlamentare të OKB-s, kryesues i saj në fakt, ka pasur dhe ka një problem me, në fakt, në Shtetet e Bashkuara që lidhet me çështje biznesi dhe ka të bëjë me një hetim të hapur nga Kongresi Amerikan, që ka të bëjë në fakt me familjen e presidentit Amerikan Biden, Joe Biden, më saktësisht ka të bëjë me djalin e tij Hunter Biden. Të shikojmë ku është realisht, ku qëndron problemi, çfarë ka thënë Jeremić dhe për çfarë po hetohet nga Kongresi. Rikthehemi edhe njëherë në Kosovë, do diskutojmë pak më gjerë dy çështje. Pikë së pari takimin e së hënës dhe e dyta, çka po ndodh në gjykatën speciale, pra në gjykatën e Hagës, me ish-krerët e UÇK-s që ndodhen atje, po bëhet kohë tashmë, dhe nuk di mende se kur do të përfundoj gjykimi ndaj tyre. Do të flasim me Taulant Hodajn, avokat. Përshëndetje Linda, dhe më fali për vonesën për shkak të rrjetit. Përshëndetje Taulant, të filloj me njerë me atë që është në fakt zhvillimi kryesor që presim javën që vjen dhe në fakt nëse do të arri dhe të shkoj gjithë shkamir dhe të nënshkrye, do të jetë një zhvillim historik për Kosovën, por edhe për vetë Serbinë. Në shkrimi i planit evropian, çfar fiton Kosova, çfar fiton Serbia? Se zakonisht flasim të paktën nga ajo çka na vjen nga Beogradi, se çfar humbet, të paktën këto thonë opozita në Serbi ose krahu më ekstrem. Të flasim pak pozitivisht, çfar fiton Kosova, çfar fiton Serbia? Në fakt nëse shojmë vetëm planin kryesor që është, fiton Kosova gogja shumë, po fiton edhe Serbia. Kështu që këj plani që është bërë publik, plani me këto disa pikësh, përfiton Kosova sepse i humbet aduti Serbisë për të penguar në antarësim në organizata ndërkombëtare. De facto njihet Kosova nga Serbia, por nuk ka njohje de jure reciproke. Po mendoj që kjo veç është dakorduar dhe shpresojmë që të nënshkruhet. Po problematike që ndron plani i zbatimit, ku në kuadrë të planit e zbatimit është edhe asociacioni i komunave serbe. Këto është strumbullari i gjithë kësaj dhe shqetësimet e Kosovës jenë legjitime kur kjetë parasysh se tendenza serbisë është ku në përmjet asociacionit të krijojnë në nivel të tretë të pushtetit dhe të mundohet gjithmonë të bëjë defunksional shtetin e Kosovës. Kjo është ajo çështja kruciale që besoj që edhe për këtë gjithë dhe zgjidhje për ndryshe ato pjesë tjera për kundër që është maksimumi, është i mirë si plan për të dy palët. E kuptoj. Pyetja tjetër dhe që do të na çojë në Hagë, në fakt, ka të bëjë pikërisht me gjykatën speciale. A kemi një kohë, një afat kohor, se kur përfundon gjykimi ndaj ish-krerëve të UÇK-s? Se ndjekim zhvillimet një nga një, na vinë informacionet, do të mbajt kjo seans, do të mbajt kjo seans, po në terma juridik nuk kuptojmë qartë, ka një afat kohor? Ja, pyetja me vend, pyetja është e thjeshtë dhe do një përgjigje të thjeshtë. Fatkeqësisht nuk ka një afat kohor që është parashkruar në rregullor dhe në procedurës e pranë në ligjin e përdhomës të specializuar. Kjo varet nga gjykata dhe palët në procedurë se sa do të procedojnë. Nevoja për administrim të duhur të provave, dëgjimit të shmitarëve kështu me radhë, dhe afat nuk ka në ligj dhe as në rregullore, do të thotë varet komplet nga gjykata dhe nga palët. Dhe duke marr parasysh kompleksitetin e rastit, pritet disa vite kohë derisa ta përfundohet në të gjitha shkallët e gjyqësore. E kuptoj, e kuptoj. Një pyetje të fundit, e di që jeni në pozitë pak të vështirë aty, dëgjohen zhurmat e avionëve, me sa kuptojmë. Po. Helikopteri dita, sot pas ardhur helikopteri natës në mbi kokë. Kjo është një mirë, kjo është një mirë Taulant. Edhe një pyetje të fundit.
Ne shikojmë që grupi avokatëve që po mbrojnë ish krerët e UÇK-s është shumë i kujdesshëm në çdo detaj të mundshëm. Por nga ana tjetër, shohim veprime të urdhëruara, aksione, nga gjykata speciale, në fakt nga prokuroria speciale, siç ishte ai në rastin e pastisjes së shtëpisë Adil Behramajt. Çfarë lidhje ka Adil Behramaj me gjykatën speciale përveç faktit që ka qenë këshilltari i ish-presidentit Thaçi? Por nga ajo që është bërë publike dhe nga paraqitja e avokatit shihet që këto ka të bëjë me veprat penale që hinë në jurisdiksionin e gjykatës speciale dhe në jurisdiksionin e gjykatës speciale hinë veprat penale për krimet e lutës dhe veprat penale kundër administrimit të drejtësisë. Dhe nëse shohim perspektivën e këtij rasti, besohet që ky rast ka të bëjë me veprat penale kundër administrimit të drejtësisë, domethënë tentim për manipulim të provave ose ndikim në dëshmitar. Ne e kuptojmë. Jo, po kjo ne vetëm mund të spekulojmë bazë asaj çfarë është në publik. Por ende nuk kemi një njoftim zyrtar nga prokuroria se për cilën vepër penale bëhet fjalë në lidhje me pastisjen e ish-këshilltarit të zotit Thaçi. E kuptoj, e kuptoj. Taulan, të falenderoj shumë që ishe me ne në Balkan Update dhe ndjes për të gjitha jo rehatin, le të themi kështu, në dhënien e këtyre komenteve. Po. Kryesoria jemi sigurt, sigurt, kryesoria jemi sigurt. Po patjetër, për sa kohë NATO janë Kosovë, sigurt jemi. Kemi edhe FSK-n, kështu që mirë është, mirë është. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit shumë. Miqtë mi, do të ndrojmë krahun e studios, do të dalim këtej tani, aty ku zakonisht flasim për gjëra të bukura, shkojmë gjithmonë për te i politikës. Një stilist i famshëm turk e ka përdorur pikërisht javën e modës në Londër për të dhënë një mesazh mbështetje, supporti për vendin e tij, i cili pësoi atë tërmet shkatrimtar bashkë me Sirin më datën 6 shkurt në mëngjesin e një të hënë, duke na bërë të gjithëve që të zgjohemi të traumatizuar duke parë atë që kishte ndodhur dhe duke ndjekur pastaj ditë mbas dite tmerret që la pas ky tërmet. E shohim pak materialin se çfarë ka bërë ky stilist turk. Stilisti me origjin turke, Bora Aksu, prezantoi koleksionin e ri vjesht dimër 2023 në javën e modës në Londër. I frymzuar nga filmi vizatimor Wednesday Addams dhe piktori norvegjez Edward Munch, stilisti ja dedikoi ditën e tij viktimave të tërmetit që tronditi Turqin mëngjesin e 6 shkurtit. Dhe sfilata në fakt ishte e qetë, pa të qeshura, me duar tërkitje vetëm në fund të saj. Modelet ishin veshur kryesisht në të zezë dhe të bardhë, dhe në asnjë krijim nuk mungonte dantella e tyli i dendur, në fustane e funde. Sigurse edhe copat me pika, të preferuarat e stilistit turk, nuk mungonin edhe ngjyrat blu apo roz për të thyrë bardhëzinë e koleksionit të ri. Dhe me stilistin turk Bora Aksu do të mbyllim edhe Balkan Update për sot, ne do të rishihemi përsëri bashkë nesër në emisionin Balkan. Ndërkohë, vazhdoni të na ndiqni në ABC News në televizion, ABC News 105.fm në radio dhe në platformën tonë abcnews.al. Unë do t'ju lë pas pak në shoqërinë e Sports Center me kolegun Ertan Prifti, ndërkohë që bashkë rishihemi nesër. Mirupafshim.